Ish banore e Big Brother VIP 2 Dea Micheli ka bërë një dedikim vetes me rastin e ditës së lindjes. Në një postim të bërë në Instagram, Dea reflekton për sfidat që u përball gjatë këtij viti. Blogerja e njohur, e cila ju nënshtrua një operacioni këtë vit, u shpreh se ka vuajtur shumë. Dea shton se ka qenë një maks për të, duke theksuar se është lutur çdo natë. Megjithatë, pavarësisht sfidave që kaloi, Dea Micheli vijon duke thënë se është optimiste dhe e lumtur, teksa shton me batutë që jam e lumtur që shpirtin dhe sensin e humorit e kam akoma.